Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të thjeshtë, me pak përbërës, por me plot shije. Pra një ëmbëlsirë, dhe ky është cupcake quhet. Është një ëmbëlsirë amerikane, thjesht e kam marrë emrin cupcake sepse brumi i kekut do hedhet tek këto format e vogla. Për përgatitjen e kësaj recete, duhen këta përbërës: 100 gram miell, 70 gram pluhur sheqeri ose sheqer të imët, 50 ml vaj, unë kam marrë vaj ulliri, ju mund të merrni edhe vaj misri ose lule dielli, dhe një gjys lugë çaj sodë buke ose një lugë kafe, si doni merrni për mos, një pluhur për pjekje, një pluhur vanilje pra për aromë, një vezë dhe 2 portokalla mesatare. Që do t'ja marrim lëvorën në fillim, dhe më mrapa do të shtrydhem dhe me dhangure portokallit do të bëjmë kekun. Do ta ngrijmë me rende dhe do ta ngrijmë te kjo forma këtu sepse është fiks. Dalin të imta. I ndajmë për gjysmë me thikë, me ndihmën e një thike dhe i shtrydhem. Lëvorën e portokallit e kemi këtu, tani edhe lëngu. Në fillim do thyem vezën. Kemi hedhur vezën, hedhim sasinë e vajit, hedhim sheqerin, hedhim sodën, hedhim lëngun e portokallit, lëvorën e portokallit dhe vazhdojmë i trazojmë. Hedhim vanilje, pluhur për pjekje. Mund të hedhim edhe tek mielli, por është e njëjtë proces, kështu që s'kish punë fare. Është e njëjta gjë. E trazojmë edhe këto mirë. Tani do të bëjmë hedhjen e miellit, por miellin kemi thënë gjithmonë do ta bëjmë me sit. Vazhdojmë me përzim avash avash me ndihmën e një spatule ose me lugë druri. Dhe si që shikoni, brumi kekut unë është bërë shumë i mirë. Tani do ta hedhim avash avash tek tava, pra me format që tham e kam marrë dhe emrin kjo ëmbëlsirë. Unë do ta lyej me vaj, por edhe në qoftë se lyeni me gjallë, i jep aromë edhe më të mirë ëmbëlsirës. Nuk prish punë pra. Tani vazhdojmë e hedhim masën. Masën do ta mbushim, jo shumë pra, dhe nga gjysma e kupës. Dhe kështu veprojmë për të gjitha kupat. Furra do jetë e parangruar në temperaturën 200 gradë për 30 minuta. Pas 30 minutash, cupcake-u jonë është pjekur fiks. Tani do ta lëm të ftohet dhe të ta servirim të ftohur. Për ta provuar pjekjen e cupcake-ut do të veprojmë në këtë mënyrë. Do ta ulim kështu dhe në momentin që ngrihet sipër, kjo tregon që është pjekur perfekt. Ja pra. Cupcake-u është ftohtë, tani do bëjmë servirjen. E shikoni se dalin shumë lehtë nga forma. Edhe pjek janë perfekt. Dhe sipër do t'ja hedhim pak sheqer pluhur sa për
Sa për t'ju dhënë edhe pak aromë, njëkohësisht edhe pak kolor të mirë, sepse shkon shumë edhe shija është perfekte. Nuk ka nevojë pra, thjesht sa t'i njohim pak. Ja pra si është pikur perfekt. Të dashur miqtë e mi, mos harroni të bëni subscribe të kanalin dhe të më ndjeqni në rrjetet sociale në Facebook dhe Instagram. Shihemi së shpejti në video në radhës, mirupafshim, ju bëftë mirë.